Një pako e dyshim të mbështjel me natriban që dyshojt lëndë plasese është hedru posh një automjetit tip Benz me targ A311Sh që rezulton në pronsi të 26 vjeqarit Suad Lici me detyr administratori Vllaznis. Gjarja u regjistrua në orët e para të mëngjesit të së dielës pranë stadiumit Loroboriqi, ku ndollet edhe banesa administratorit Lici. Dyshime që ishte lëndë plasese u shuan me ardhjen e forcave gjenjo nga Tirana. Ato konstatuan se paku e mbëshjel me natriban dhe me një fitil kishte brënda eksploziv dhe ishte tentuar të ndizej, por fatmirësisht nuk ka arritur të shpërthej, pasi do të kishte shkaktuar pasoja të rënda, dere në humbje jetë njerëzish në një zonë të jetë populuar në gjitur me stadiumin Loroboriqi dhe tregun e Zrales. Autorët e kanë hedhur pakun po shmjetit tip Benz të administratorit Suad Lici, dërsa mbetet ende e paqartë për grupin hetimor, nësa ata kanë tentuar të ndezin pas këti veprimi apo më herët. Me gjasa mund të jetë tentuar që e gjitha kjo të jetë vetëm një sinjal kërcënimi pas synuar plasjen, por kjo mbetet veprimeve të më thelluara hetimore. U shpresua që kamerat e sigurisë të stadiumit Loroboriqi të mund të ndihmojnë në identifikimin e autorit apo autorëve, por nga kqyrja paraprake, rrezja e tyre nuk kap zonën ku ndodhej i parkuar automjeti, në hyrje të portës së banesës private të familjes Lici. Megjithatë, do të bëhet një verifikim më i hollësishëm i tyre nga ekspertët për të pikasur ndonjë person që kryen lëvizje të dyshimta apo që mund të jetë i maskuar. Vetë administratori që kishte njoftuar rreth orës 8:30 minuta të mëngjesit të së dielës policinë, mbërriti më vonë në zonë, ku tha për mediat se nuk ka konflikte me njerëj. Prandaj pret që zbardhjen e ngjarjes ta bëjë drejtësia. Po, ndoshta me detyrë, nuk e di. Dhe të lëmë organeve kompetente, se mund kompetenti, unë s'kam konflikt me asnjë njerëz as i lloj problematiket. Në njerëj i lirë dhe do të vazhdoj të jemi lirë. S'kam pas as i lloj problematiket, kanë kërku njerëzit sqarime, i kam sqaru edhe kaq. Për çdo aspekt, lidhe me sport, nëse s'kam unë as i lloj problematiket tjetër. Kush ka pas në sqarime, kam sqaru. Duke u shprehur i prerë se nuk trëmbet pas kësaj dhe se do të vijojë detyrën si administrator i klubit, Lici kërkon që kriminalët të rrinë larg sportit. Formacionin e bën edhe stafi teknik bashkë me drejtorin sportiv. Çdo gjë është bën bazë të strukturës që kemi në klubin e futbollit Vllaznia. Unë kam qenë i detyruar me plotësu kërkesat e drejtuesve të klubit. Ja, absolutisht do të vazhdoj detyrën. Nëse është marrëdhënie me sportin, mendoj që njerëzit kriminalët apo çdo pjesë e strukturës kriminale duhet mendoj të largë sportin, le të lënë qytetin e Shkodrës të bëjnë sportin jetën e vet sportive, sepse ky qytet ka nevojë për shumë gjëra. Nuk më tre, mos i fije, në Shkodër më kanë përditë, në Tiranë gjithku. Çfarë do të thotë kjo? Asgjë. Jam njëri i lirë, edhe mos kësaj ngjarje. Kryebashkia kjo Voltan Ademi u shpreh se nuk duhet të flasim dhe të nxjerrim përfundime për ngjarjen përpara drejtësisë. Ajo theksoi se nuk është momenti për deklarata politike, por shprehu shqetësimin se situata e rendit në Shkodër nuk është as pak e qetë. Nuk ka pasur shqetësime, ju them të drejtën, nuk mendoj që në këto kohë biles përkundrazi ka një ecuri pozitive të gjithë strukturës, edhe menaxheriale, por edhe sportive teknike, por për të mos hyrë pastaj në detaje, mendoj besoj që duhet të presim punën që po bën policia, do duhet të presim punën që po bëjnë grupet hetimore, RNE-a patjetër, ata që do të vinë pikërisht për ta vlerësuar. Nuk duhet të ngutemi për të shkuar drejt përfundimeve. Ajo që po, na shqetëson të gjithë, është një situatë që në qytetin e Shkodrës nuk është e qetë. Ngjarja vjen në ditën që Vllaznia mbush 101 vjet dhe e pyetur për situatat problematike që vitet e fundit kanë shoqëruar klubin shkodran, Ademi shprehet. Sigurisht ngjarjet që ju sapo përmendët janë të kanë qenë të papresidenta, di që qoftë policia e shtetit, hetimi, por edhe vendimet përkatëse që janë marrë nga organet ligjzbatuese nuk kanë hedhur dritë mbi ngjarjet. Dhe kjo sigurisht peshon, edhe peshon për aq sa ka qenë atë kohë, peshon mbi drejtësinë, peshon mbi të gjithë ata që duhet kishin kryer punën e vet në mënyrë teknike. Ish futbollisti disa ekipeve dhe tashmë administratori Vllaznisë, Suad Lici njihet edhe si biznesmen në Shkodër. Ai u emërua nga Voltan Ademi në 23 korrik të vitit 2018 në detyrën e administratorit Vllaznisë. Pista kryesore ku po hetohet edhe pse nuk ka të dhëna konkrete, është pikërisht puna në drejtimin e kuqe bluve, ekip që Bashkia Shkodër zotëron aksionet.